Përshëndetje, të dashur shikues, mirë se po takojmë prapë në rubrikën e kult. Sigurisht edhe këtë javë do të flasim diçka interesante e që sigurisht ka të bëjë me kulturë. Të ftuar kam dy mysafir kësaj radhe, Zana Abuazi Ramadani, soprano, dhe Edon Ramadani, dirigjent. Mirë se erdhët, është kënaqësi t'ju kemi në intervistën e kulturës dhe sigurisht ju mirëni me artë edhe me kulturë. Mirë se gjetëm. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesë. Po du me njësë me ato e që me ju njoftë dhe ma shumë sigurisht, me ju këthy pa këmbro pa në kohë dhe me nga të regu se qysh e fillu të krej këtë pjesën e artit. A ka qenë diçka prej fëmiris? Apo ndoshta të rritë e keni kuptu që për një me artit është një ana prej pjesëve ma të mira që është në botë dhe e në lemo në Kosovë që nga prezenton më smire. Apo e njësim prej zonës, jepim për parësi zonës. Zona, Po, rrugëtimi im ka fillu që nga mosha shumë e re, 8-9 vjetë ashtët, kam fillu të mire me muzikë, në shkollë të fillore piano, kam qenë në Mitrovicë e Ftatashko. Shkollën e mesme kam përfunduar gjithashtot në Mitrovicë, përveç një vit e gjysëm që kam qenë në Francë, atje kam përfunduar në konservatoriumin e Tampit, afër Parisit. Pastaj, Akademinë e Arteve u drejtova në degën e solekëndimit, sepse e parë që kisha talent për solekëndim. 4 vite e studiova në kanto, tek profesoresha Merita Juniku, mezzo soprano, si dhe 2 vite tjera master e përfundova në Shkup, tek profesoresha Maria Muratovska. Edan? Unë kështu, fillova në shkollë muzikës, në drejtimin e gitarës, edhe pas taj ndërkoj kisha do fëqinë që ishin pak ma të vjetër se unë edhe mërëshin ka pak më muzikë. Më pëlqejke me najtë me ta, më pëlqejke me shëqnu me ta. Këna pas një farë dhome që aty shkojisha, aty këtu në e kërëtë fillova me mësu. Ndikur më kujtohet në shkollë, kër ishim kështu në shkollën e përgjithshme, në për ditat shkollës edhe kështu kish nevoj për një pianist. Unë ka pak disha këtu, aty këtu nëjë notë, edhe në piano, edhe fillova, pas taj dolla edhe në synth. Edhe qëpi atëherë, qëpi moshës 13 vjeqareve që kom fillu me muziku me piano, në për klube, në për koncerte ndryshme, me grupe ndryshme. Edhe pas taj, nejste, e mbarova shkollën mesme në Prishtinë, fakultetin, drejtimin pedagogjik për gjithë shumë muzikor, bachelor, pas ta edhe drejtimin e dirigjimit fillova ndërko me sugjerim të disa profesorve me që ka pas munges, sidomos në atë kohë të dirigjentve, kështu që vendosa ty edhe në këtë fush që edhe ajo në muzikë, po me gjithat një fush pak ma e rej për mu në atë ko. I përfundova edhe bachelorin në dirigjim, pas taj gjithashtu edhe unë e kom përfundu masterin në dirigjim në Shkup. Po, me komuniku me publikum për meso artit, është sigurisht një ndjesi e mirë, e kur flasim për zonën që shfaqesh në skenat mdoja, sigurisht operave si soprano, qysh është kjo pjesa kur ndoshta e ki atë përgjegjësinë me dalë para publikut, edhe pse jo, publiku duhet me shiju një notë të mirë, theme ashtu, ndëgjoj diçka të bukur, edhe kjo për mes juve. Qëfar ndjenja është kjo për juve? Ndjenjë e mrekullueshme, e jashtëzakonshme, po me gjithse është edhe përgjithsi, jashtëzakonisht e madhe, sepse du është ta mësosh normal veprën njëherë. Sa do është ta me thonë ndjenjë e mrekullueshme, si do mos kur e din kongën. Kur e din kongë. Se mos me di. Po të du është me mësu. Pastaj që kur del para publikut, edhe ajo siguria atëhere, do me thonë, shfaqet edhe të publiku, nëse ti din të transmitosh, edhe në momentin kur dalë në skin, nuk e mendoj publikun. Unë komplet mishërona me kongën, me rolin tim, edhe në ato momente unë ndroj, thuti jam në atë rolë. Nuk e mendoj që jëmë zona mu. Edhe po besoj që edhe publiku e merë atë farë energjia ndaj... Po, që e transmiton ju. Ti që e transmiton. Edhe do unë njësaj në skenat mdoja, po njëkësisht edhe në emisione televizive. Qysh është kjo për juve, Dan?
Bukur është, edhe pse tregova që për moshës 13 vjeç kom fillu me piano, pastaj sidomos pas lufte kom bë muzikë, kom muziku me bende të ndryshme, edhe kom organizu koncertet ndryshme me bende ndryshme, me ansamble ndryshme. Pastaj kur fillova me dirigjim ushtun edhe një sferë tjetër e mënyrës të punës edhe për shembull do të them ndonjëherë shikoj në javë timen çdo ditë është ndryshe, ndoshta më mëngjes jam në një shkollë, pastaj mbrëmje jam në xhirim, nesërt jam në fakultet duke ligjëruar dhe mbrëmje jam në koncert natyrës krejt tjetër, nesërt jam jazz, pastaj jam popullore. Po për mu drejtën me thonë është e bukur shumë se tek e fundit nuk di diçka tjetër të bëj, jam muzicient edhe unë pëlqen kjo laramani që e kam, më thonë, për brenda jetës edhe profesionit tim. Ndukët sfiduse edhe bukur, çdo ditë ki diçka tjetër edhe krejt është muzikë edhe është ndjenjë e bukur. Asaj përket dirigjimit, megjithatë është si profesion konsiderohet pej profesioneve më të vështira muzikë, edhe për shkak kësaj natyrisht nënkuptohet që edhe ka pak më shumë përgjegjësi, sepse kur ke punë me ansamble më të mëdha ose orkestra ose kore më të mëdha, vokale ose instrumentale, formacione ndryshme, atëherë përgjegjësia kryesore e përgatitjes në koncerti ose në organizimi është tek dirigjenti, duke filluar prej fazës fillestare të përgatitjes, prova e deri te akti final që është koncerti. Do thon dirigjenti është ai që faktikisht e pakujton gjithçka, edhe e bjen procesin deri te koncerti. Nëse diçka dështon apo stilistikisht nuk është në rregull, apo atëherë është dorë me qenë, natyrisht jo gjithmonë nuk është faji i dirigjentit sepse ka gabime edhe të instrumentistëve. Këtu edhe fillon pjesa e vështirë sepse ki punë me grup mat njerëzish, pastaj edhe dush me pas kujdes edhe në aspektin psikologjik, qysh me majtë disiplinën, ka aty shumë gjëra tjera që përfshin. Po prap është bukur, është ndjenjë bukur. Kur e din që ndoshta 100 persona të presin ty, edhe nëse ti nuk del në skenë, vonohet koncerti. është bukur, është bukur. E don, a ka ndaj rast që ndoshta kishe dashur me ndo me neve, me shikues të Kosova presit, diçka interesante që të ka ndodhur qoftë gjatë xhirimeve televizive apo edhe ndoshta performancave live? Dhe qysh, për me qatë shumë këmë bo performansa, incizime, koncerte që me tregu drejten harroj shumë. Bile ndonjëherë më pysin e ndodhë shpesh këj fenomen si kalove mbrama, edhe mes tashmë ku përshka ka fjallin, ku kisha mbrama, po final koncerte. E tash momentalisë më kujtohet, ndërsta ndërkohë gjatë bisedes më kujtohet, shtu në ndonjë rast, po nuk jam pe aty në njerëzve që i majnë men shumë detalet, ndoshta vetë profesioni ma ka kështu imponu përshka këtë angazhimet dhaja, se kryhet një organizim ose një event, do të me mendu për tjetërin që vijon me një heret në estrit ose mas një orë, ose ka një heret dhe gjatë ditës, bile këto ditë e fundit ka ndodhë ka 2-3 performansa gjatë një ditës, përveç punëve të regullta që i kemi si mësimdhënës, sepse të dytë jemi të angazhumë edhe në fakultet si bashkëpunëtor, si ligjërues, zona është për vitin e dytë tash angazhume, ndërsa unë jam 4 vite këmë përfundu, dhe tash po presë prapë më angazhu, sepse diçka në farë konkursi, diçka momentalisht është bloku. Dhe natyrisht të dytë jemi në shkollën mesme të muzikës Mitrovica, sepse ne jemi nga Mitrovica, edhe kemi vazhdu atje, zona është që shumë vite në Mitrovicë, unë jam që një 10 vite duke punu si mësimdhënës, edhe kemi vazhdu ndoshta edhe për shkak të familjeve tona, për shkak të prindve që i kemi atje, me pas një farë kontakt, kështu të imponum me qytetin edhe me prindrit, edhe kështu. A është ma rahat si mësimdhënës? Qysh është me qenë mësimdhënës? Faktikisht, t'jesh mësimdhënës, t'jesh s'paku, t'jesh
psikolog. E, pastaj profesor i mirë, që ta kuptosh, do me thonë, si cilin dzënës, si cilin nuk e ka vetit e njëta, dikush ka dëshirë me të mirë, dikush me të keqë, dikush duesh shumë të kesh përgjësi edhe se qka po fletë, si po fletë, qëfar qasë që e kinde ndaj studentit ose në dzënësit edhe qka kërkon nga ajë, sa mundet ajë në dzënës me dhonë maksimumin që ti je duke e kërku. Nuk është letë, është përgjësi shumë e madhe. Po, unë japë mësim në shkollë të mesme të muzikës, 17 vite. Jam edhe profesorish në rock shkollë, në Mitrovic. Aty jemi Mitrovica që... Rock school, po, Mitrovica rock school, është rock shkolla e parë në Kosovë, po edhe në Doshtan rajon. Ekziston për 2009 të zbashku, jemi aty mirë që përmendi Avlenë, sepse është diçka e re për Kosovë dhe për rajon, sepse ka ndalë shumë gjenerata për asaj rock shkolle. Kemi pas fatin që një organizatë holandeze ka pas marë iniciativën për me kriju dhe zhvillu këtë rock shkollë Mitrovic, pas të kemi pas partner nga Holanda një rock akademi që quhet Fontis Rock Akademi, edhe kemi pas trajnime na simsim dhënës atje, pas të ata kanë ardhë dhe jemi shumë të lumtën që ka ndodhë dhe kjo në Kosovë, pikrisht Mitrovic, sepse sidomos Mitrovica pas luftës është në një gjendje pak më të keqe se qytetet tjera për shkak të ndarje si qytet, pastaj për shkak të trepqes si industri që ka pas një numër shumë të madh të punëtorëve dhe ka mbetë keq mas lufte. Disa projekte si rock shkolla, kështu i kanë ndihmu, rinis, më marrë me diqka, bile shumë për tyne që i kanë qenë tash janë muzicien profesionist për i matë mirëve në vend, kështu gjeneratat e reja. Për ndryshe, po përgjigjë nga dhonë, se ndërprejta, në falë, dhe me të njofshëm. Për punën e mësim dhonë, si të dhonë, si pa plan jëmë hy, sa isha student halapa, i përfundu studimet në drejtimin pedagogik, mora ftesën për me punu në shkollë të muzikës, edhe shajtë po filloj si pa plana, se këm paramenu, që qaq shpejt kom e fillu si mësim dhënës, asë nuk e kom paramendu që kom e punu si mësim dhënës. Nuk është kjo që disa që thujnë e kom pa ndër me marrë me mësim dhënë, jasë mësus e diqka vishë të pa plan, edhe pas taj filloj me më pëlqy. Edhe po e du shumë, mune e kom gjetë vetën në mësim dhënë dhe si që tha zona. Ka, për shambull, tash profesionist mirë, po pjesa pedagogjike është diçka tjetër. Ndoshta edhe aty do të me pas një farë talenti, ose ndoshta edhe zhvillohet, po do të me pas shumë sistem, ki punë me vlerësim, ki punë me nxënësa, qëta dhe zona, ki problemet ndryshme që mundën mu paraqit, ndoshta mu përveç në aspektin si më ordhën probleme ndoshta personalit, fëmijëve, etjere, etjere. Po prapë se prapë është një profesion e bukur, është bukur kur e din që për mund është me japë kontributin tëndë në rini në vendit tëndë. Po, e keni njësë shumë herët me muzike dhe ndoshta të themi diri tashtë gjysma e pjesës tjetës ju është e përkushtumeve që ka muzika ka o artin përgjithsi. A ju ka taku edhe juve dheve muzika? Po, po, shumë mirë që e cike, faktikisht, une e doni nuk e kom njoft që është i Mitrovicës. Asu në zonë. Po, edhe rastësisht që në taku, këto për të regoj tash, se zakonisht e të regoj në shoqëri, po kur asë njëherë në televizion. Unë e kishim një lëndë të gjithë studentat, ajo është qëjtë këndimi koral. Edhe të gjithë, do me thonë, studentat 4 viteve hyshin aty, për, do me thonë, natë ligjerat, edhe unë duke e pritë, për me hynë në kërë, pesho një djallë për hynë në fakultet, edhe nuk e apo është ftyrën, keme ka qëhitë. Edhe dhe thash, ku shësh kjoj? Unë asë disha, asë emrin, asë si, edhe ty hypë shkallëve, edhe aty, do me thonë që thonë nuk është e vërtet dashuria e po që i kemë parë, po une atë u dashurovan në donin.
E pranoj. Po pastaj e shisha që e doni nuk po ka diçka asë njëfsha, asë disha i kaj, të është e dikur e lash, krej, po edhe kjo më afro. Kjo ndoshta ka mendu që asë, për dhone kom shiku se unë kom qenë mrapa, kështu si... A unë e përpo. Kom me mashkuj mrapa, nuk do kjo soprano për para, unë në stop këto shiku. Mas dhe fillova me interesu, e Mitrovica, që e Mitrovica? E fillum, fillum me hy ma betre që kështu vazhdum të ashtë qesat. Të me thonë, fakulteti ka qenë i cili nga ka takua të muzika? Prej vitit 2007 që jemi feju, dhe me thonë të ashtë sa përbohon një, sa përbohon këtu me vite e ma mirë në shtanë. Një, ka shenë, një, 14 vite jemi bashkë, i kemi dy vajza si produkt. Risën edhe Sarën, Risa i ka 10 vjetë, Sara i ka 9 vjetë. Dhe të dyat janë shumë talentume për muzikë, po janë ma talentume se na. Na veç ndoshta kena punu edhe po ato janë ma talentume, po s'do të thotë që ndoshta do të merre me muzikë edhe pse unë për veti kisha pas dëshirë me që janë shumë talentume. E janë duke shku në shkollë muzikës, në pianët e dyat, tash për tash për pëlqen, po kanë sukses, tash të shruim. Zana, e danë po përmbyllet kjo vetë, që shkoj viti 2019, me shumë angazhime, shumë punë, po a kej sukses shumë, a kej mirë se përfundim? Po, sidomos për mu kjo vetë ka qenë maratonik, sepse vazhdimisht kom pas koncerte, e kemi pas bashkë me Edonin një koncert në Zagreb me një orkester sa po formu me New Born. Një ansambl, një ansambl, po, kamertal. Aty e përfundu me sukses këtë koncert dhe atë shumë ju kina pëlqy publikët sa që në kanë thirë edhe për vitin tjetër me shku. Pasi që e përfundum koncerti, unë po flasë për veti, pasi që e përfunduva koncertin në Zagreb, atëre po ata një koncert recital në Kamerfest, këtu në Prishtinë, ishte duo Zana, sepse edhe unë e Zana dhe një pianiste, korepetitore e kishte emrin Zana dhe për atë arsye e titullu me emrin duo Zana, po. Pas asaj, e po ata një ftesë si musafiret jemë me një koncert një tenorit në Macedoni, në Filharmonin e Shkupit, edhe aty përfundova me një dy pikë. Edhe aty ishim zbashku. Zbashku ishim, prapë, po. Unë isha angazhua në band dhe me aranjmane, Zana ishte musafire në koncert. Edhe më dha ftesa që të... Ta marrë një rol, ishte, do me thënë, një opera e parë institucionale nga Macedonia, një kompozitor shqiptar që ka kompozu këtë operë, Fatos Lumani. Ai ma bori ftesin që ta luaj rolin kryesor të vajzës në atë operë, roli ishte Fatma, do me thënë, vajza e Sultan Muratit. Jam e knaqër që ma dha këtë mundësi, dhe me thonë ma besoj këtë rol, edhe faktikisht në Macedoni është urin gjallë Skënderbeu për herë të dytë. Një operë, aqë sa moderne, aqë edhe e kohës, dhe me thonë, aqë sa shqiptare, aqë edhe e kësaj kohës. Dhe me thonë, ka pasë laramani edhe përka ritmi, edhe përka melodia. Ishte shumë mirë, e përmbyllëm me një sukses. Gjithashtu të e pata, dhe me thonë, kesh eftuar në fund vitë, dhe me thonë, Filharmonia Kosovës që e bënë përmbylljen e vitit të ri, edhe aty performova. Po besoj që
Këto ishin gjatë javës. Këtyre javëve, nuk ka qenë edhe aq lehtë se 2 muaj e gjysmë të shkosh edhe në shkop prova intensive, disiplinë jashtëzakonisht e madhe, ja dolëm përmbar. Edhe ka qenë një operë, le të themi, historike, sepse ka qenë opera e parë. E parë shqiptare në Maqedoni. Në Maqedoni. Sigurisht është knaqësi. Knaqësi jashtëzakonisht në operën e Maqedonisë, operën e baletin e Maqedonisë, në mënyrë institucionale, po. Tash po besoj që kjo e njëjta operë do të shfaqet edhe në Kosovë, si dhe në Tetovë, në Tiranë, edhe janë, do me thonë, po e kërkojnë edhe jashtë vendit, në Evropë, në Austri sidomos. E përmendet që ndoshta në disa prej shfaqeve, të themi kështu, keni qenë të dytë pjesëmarrës. A është kjo më e lehtë për juve apo është më stresuese kur e dini që dytë keni me u prezantu? Çepja dhuk fjalën e donit. Po më lehtë është se atë e ki të shtëpia, kanë herë të hongër, po kanë çu do me bëj këtu. Kanë herë bashkë që ki të shtëpia, thu hajtë se e kom qëtu kur vjen dita koncertu, ku më rëndë s'këna bo prova, s'këna bo... E zdi qa me thonë, po jo, është mirë, është gjithmonë është knaqësi, se tash, më jo që e kom bashkërte, po kjo është prej, jo vetëm Kosovë, po është prej sërë këngëtarëve më të spikatura dhe në rajon. Përveç saj opere, kjo ka pas edhe opera tjera dhe role kryesore tjera në operën Maqedonisë, në operën e Tiranës, sepse këtu s'kemi operë. Akoma, kur të kemi, besoj që inshallah do të kemi najherë objekte në operën edhe pastaj do të angazhohemi edhe këtu, po momentalisht këngëtarët operistik duhet mu angazhohemi në përshpi tjera operistike. Po, është knaqësi, sidomos tash ky projekti që përmendi zona që kemi qenë në Kroaci, aty së bashku zonën kemi soliste, përveç edhe pikave tjera solistike të instrumentistëve, ansambli quhet Newborn, është ansambël vokalo-instrumental, edhe bashkë ka qenë knaqësi, sepse aty patëm rastin edhe me qëndru disa ditë së bashku, e më shoqërue, me kalu mirë së bashku, përveç koncertit i cili ishte mjaft i suksesshëm edhe kalu shumë bukur. Për fund, planet për vitin e ri, tash vitin 2020, çka do të ketë? Keni diçka konkrete apo ndoshta gjithçka vjen edhe rastësisht? Po, unë sapo e thash që viti 2020 po pritet kjo operë të shfaqet edhe në Prishtinë, Tetovë, Tiranë si dhe në Austri, po besoj edhe në vende tjera të Evropës. Pastaj e kam plan një koncert recital në Tiranë. Të mbaj, si dhe i kam disa oferta nga dy dirigent që janë, dhe me thonë, tuaj, që të performoj edhe jashtë me ta. Po besoj që do të realizohen këto. Ashtu shpresojmë, sigurisht me qenë një vit. Po, tashin, ndoshta dhe vjen edhe diçka tjetër, por ende nuk dihet. E tonë? O ke planifiku diçka, apo edhe për ty ndështë alë që t'ka parë? Jo, unë e qështu. Sot për nesër, mirë, po me jam i lumë të në që dhone këto mujtë e fundit, pata raste me, pata një projekt me Orkestrën Filarmonike të Kosovës, që t'i falimderoj për ftesën, ku pata raste me dirigju, ka nevojnë në shtazëve të Kamil Sensans, pastaj kjo koncertin Zagreb, ku gjithashtu isha angazhuar si dirigent edhe aranzhues i shumicës të këngëve. Gjithashtu gjatë tyne të mujit pata, isha janë ma shumë për këto të profesionit primar, për i tregoj se këto tjerat janë shumë të akështu që s'po marrë ku. Gjithashtu isha angazhuar edhe në Kamerfest me fitusit e garës Arë Kosova me talentet e ri. Edhe aty isha angazhum dirigent me disa veprat ndryshme. E janë disa plane, tash të shohim, sepse ndërkohë adin ka qatë shumë, sepse unë kur e shohë që ka ardhë për me faza finale projektit, qatë herë thëmë, okej, në regullë, se për ndryshe, sa projektin e këna bo kështu me fjallë, sa herë më shku në Amerike, në Australi, ashtë pa e pa thjeshtë kështu biletën, nuk, baje gare.
Po, ka shumë projekte, ka shumë gjana, ndërkohë edhe këto punat e të rregullta cilat do me vazhdu edhe, natyrisht ato i kemi e primare, edhe kështu, besoj që do të shkoj mirë edhe. Ashtu shpresoj. Po ju falenderoj shumë për kohën, ju uroj festa të fund vitit, shëndet edhe shumë suksese, paqit një vit shumë të mirë edhe vitin e ri, sigurisht edhe ju shkoft të mirë me suksese. Faleminderit më së pari për ftesën, po shpresoj që ky vit na shkon të gjithëve mbar, sa më shumë pozitivitet, fjalë të mira, edhe mundësisht në të liberalizohen ato viza se s'po mundemi me depërtu për shkak vizave. E shpresojmë. Një faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën, sukses edhe juve, një vit në mbar, edhe në aspektin e punës, edhe familjare, shëndet dhe gjitha të mirat. Faleminderit shumë. Miq të dashur të Kosova Presit, erdhëm në fund të intervistës, shpresoj që kaluat mirë bashkë me neve, me Zanën dhe Edonin. Ne shihemi prapë të dielën e ardhshme.